Me rritjen e numrit të rasteve të infektuara me COVID-19 dhe me frikën e një vale të dytë nga pandemia, disa qytete europiane kanë forcuar masat që kanë si qëllim mbrojtjen e qytetarëve. Kryeqyteti i Spanjës ka mbyllur për herë të dytë vendin. Lëvizja e lirë e qytetarëve është kufizuar me përjashtim të rasteve të justifikuara si vajtja në punë apo në qendrat e edukimit. Ndërkohë masat e vendosura në Londër përfshin kufizimin e grumbullimeve me më shumë se 6 persona, si dhe barët e restorante duhet të mbyllen më shpejt se zakonisht. Megjithatë, këto kufizime nuk duken të kenë patur shumë efekt në mbajtjen në kontroll të përhapjes së virusit. Kryeministri britanik ka paralajmëruar se situata do të vazhdojë të jetë intensive edhe pas kryqëlindjes. Më duhet të them me gjithë sinqeritetin se situata do të vazhdojë të jetë me ulje e ngritje dhe përgjatë kryqëlindjes, madje mund të jetë me ulje e ngritje dhe më tej. Gjithashtu, Franca vazhdon të ketë në zbatim urdhërin e mbylljes së lokaleve dhe restoranteve, i cili ka nxitur edhe protesta nga pronarët.